Mire me këtë zanat po qaris, qyshen moshen feminor ku ka qenë baba gjallën. Fillim këtë zanat ku këm punu me babën mu ka do si loj, po mas dekes babës këm fillu në vitin 87 me punu aktiv. Dhe prej asaj kohës nuk im nalë të pa që është dasht mu trashegu këtë zanat, edhe këm pa që është fitim prus, edhe kështu që edhe këm vazhdu traditin e familjes tonë. Temë me sot nuk jëmë nalë, asë që e kam nërmend me o nalë, përshkak që prej këti zanatit familja jonë ushet, dhe më thonë me këtë zanat, edhe si të partë e mi që e kanë ushi këtë familjen tonë, edhe unë e njëjtë me këtë zanat. Ashtë interesant me e cekë që me këtë zanat, dhe më thonë partë e mi edhe vlazët e mi, kur jërës kanë përnu në punë qëtetit, dhe më thonë desa i më ikonë me këtë zanat, edhe gjithë mund i mi marë, me këtë zetë po qërisë. Ato të partë e mjëve shtesa kanë vdekë me këtë zanë këtë.